Vampirët e kohës. Ëh, uh, është një libër shumë interesant, flet për psikovampirët. Çfarë janë psikovampirët? Është marrë nga legjenda e vampirëve, të cilët thithin gjakun Dhe psikovampirët janë ato lloj personash ose individësh që dy autor, dy sociolog shumë të famshëm në Amerikë e kanë përkufizuar si njerëz të cilët të thithin energji, nuk të thithin gjak, por të thithin energji. Për shembull, ti kthehesh nga pushimet, për në punë, i shplodhur totalisht edhe vjen i lumtur në punë, i sa bukur puna, më kështë e marrë mali për punën, hajtë të bëjnë një gjithë bukur, edhe kjo kolegu për balë. He më, mos të apot e si zikur me zipit e marrë në punë. Edhe ty të fiku fare, ti mori gjithë në gjithë. Kjo qëtë psikovampirë, në termin e psikologjisë ose të sociologjisë. Uh, Psikovampir është një shumë, ja së gjërej fort, Psikovampir këtë liber, është shumë fantastik, po uh, sot duat tem që tani, tani, duat të tem këtë gjë që a ka koha vampir? Keni menduar në njerë? A keni menduar në njerë që kohën mund të ashtëpërdojnë më mirë? Por janë ca, unë për i thënë, vampir kohë, duke marrë shëmbullin e këti librit, vampir kohë, janë sa aplikacione, ose janë sa njerëz ose janë sa gjëra, që ty të hanë kohën, të, të grinë fare, të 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 qëmëndin, të eqin fokusin, të eqin shpërshëndrimin dhe të të bëjnë lëmsh. A ka? E keni menduar? Un, unë mëndoj që po. Ka. Ka, është e sigur që ka. Vampirë të kohët. Një vampir kohë është telefoni. Oke? Okay? duke ka me vete dhe janë tani në gjirime dhe nuk mund të hakem do të me vete, por telefoni është një mjetë shumë i rëndësishëm për ty të të shpërqendruar ose të merkohën. Ti e duke bërë një pun, një e ullur në një kompjuter, për bërë në atë raportin e shefit apo të gjithë, edhe bjënë telefoni edhe fletë në telefon ose shkrua në Whatsapp, Qa ndodhë, ndodhë që ty ta e ishë komplet gjëndjen, ti e duke bërë atë artikullin shumë të bukur për x uh, uh, deklarat për shtypë, apo në një rizit që amon të bështi, dhe uh, ti, qarë ndodhë, ndodhë që delë komplet nga gjëndja, do t'i këthesh e-mail shefit, do t'i bësh një raport për shqitjet, do t'i bësh një raport që e shikohë se kemi pas të performantë këtë gjithë. Një telefonat që mund t'jete mirë, mund t'jete keqe, mund t'jete që të dollojë telefonate, të shpërqëndronë edhe ti hi unë betë fare fillet, ore, kure e lashën këtë, kure e lashën këtë, Dhe me statistikë është që ofëtë se ti ndërpret procesin, ti hargjon 17 minuta ko. Ti për shumë fillon në raporte, e fillon në të punën. Letë që mund tjetë diçka tek 15 minuta punë. Letë temi. 5 minuta orë punë. Të bësh këtë raportin në shqitjeve. A? Do mjullës ato. Edhe një telefonat apo një gjë, apo i kënë takon një mik pi kafe, që do bëtë në këmë pi uj, gotë, uj, me statistikë, nga Hawardi, me statistikë, është vërtetuar që ti do 17 minuta të kthehesh prapa ty gojle. 17 minuta. A ja vlen i për një punë 15 minuta ti të bësh këtë Dhe çfarë ndodh, ndodh? që këtë punë në 15 minutë ti e bën për një 2 orë gjysmë. Edhe nuk del asnjë koha. Pse? Sepse është ky vampiri i kohës që si ta ka ngri kohën. Kush është? Është telefoni, është përqendrimi, është e-maili, është whatsapp bëm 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 gjithë ditën Whatsappi aty dhe ty të shpërqendron nga fokusi jot që ta mbyll këtë punën dhe pastaj merrem gjithë ditën. Okej? Okay? Pra, telefoni është vampiri i parë. Vampiri i dytë janë rrjetet sociale. Tani ti ulesh me botë raportin e shitjeve, ulesh aty me shit. Po pse është? Çam ka thonë më ky? Çfarë komenti më ka ardhur? Ka shumë njerëz për shkakun që e kanë jo vetëm që janë, domethënë gjithë, po gjithë. E kanë telefonin 24 orë online, të dhe një janë gjithë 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 kanë edhe notifikimet, ato notifikationat, njoftimet i kanë i kanë on, i kanë të ndezur. Me çfarë do? Ai i bën like asaj, hyp ty të vjen ty. Ti e duhet të bëgë raportin e shitjeve, edhe ty të vjen ajo. Ti e duhet të taku klientin kur nizet telefoni, e ke telefonin aty? Hop, nizet. Ai komentoi atë për atë foto që ishit bashk. Dhe çfarë ndodh? Ndodh se ti u shpërqendrove. Po çfarë do të thësh për qendrimin? Se shpërqendrova, s'kam lënë puna jote, po ti të zgjat kohën. Të zgjat kohën e bësh të bërjes të gjës dhe përveç të zgjat kohën artificialisht, ajo është punë që do 15 minuta aty të shkon një orë gjysmë, dy orë vetëm nga kjo shpërqendrimi, por të krijon një rrëmuj këtu në në tru, një zhurmë këtu në tru, sa ti çmendesh edhe zgjuje. Imagjino ti dashit, ti je Imagino, tjë dashi, tjë tek në qendër të trafikut, ku ka makina në qendrën e rreth rrotullimit. Për shembull, ne imagjino kemi një rreth rrotullim në në Tiranë tek Zoguzi që është qendra e trafikut, aty ka shumë makina, shumë. Nuk e di sa ka lënë 10000, 12000 makina në ditë. Ti dashja kesh dyrën aty. Njerëz i si bin buriz, njerëz i si marrin gjoba njerëz i si bëjnë aksidente, njerëz i si hei shpejt, njerëz i si sin avash këmbësor, edhe Ti në mes ta është ai zhurmë, ti të bësh një një raport për shitjet, ose të bësh një prezentim, një, një slide show, një, një prezentim, një ppt, powerpoint, për klientin. Shë të nuk e për të përdo të kur, është strapasuse, strasohesh, atësarohet, edhe me ndonjë që e ka fajnë puna, me ndonjë që puna është shumë stresuse dhe me ndonjë që klienti është shumë kesh, është punë e keqe, ose është punë e vështirë, në një kohë që jo jo. është kuj vampiri <gjohet> rritit sociale, që ty të kanë grifare, të kanë marrë komplet energjinë dhe fokusin të vëmëndje, dhe ti e duke bërë raport në shqiljeve, por sub mendon, ore, qa lajk është ka morë, ore, si së më jetë, si më jetë, ma keqë kuptojë, Pse, se pëse, jemi njëzë, normalisht, në ditë, shkojnë dikute 7-10, 80.000 mendime në ditë, uh, dit, imaginon do ti të, të, të shqitë, qarë flukës i ka këtu, dhe sa e vështirë është, uh, që të përqëndrosh, se sa e thjesht është të shpërqëndrosh, shumë e thjesht. Një gjërë të nëllë. Atëherë që nga duhet, në duhet të kuptojnë se cilët janë vampirët e kohës. Që ose se ti i shtypë këto vampirët, i shtypë, no, e një, e vedem që ke, shum, ke ko, ke aj shumë ko, po ke për më shumë rezultat, ke përpas më shumë e, e, konfidencë në vete, ke përpas më shumë reputacion të njerëzit, Në të të qofi njerëzit dryshë, në të kjo që ka profesionistë, kjo ka bo punën shpetë, dhe e bo punën shumë mirë. Po që ke bo? si gjithë ke bo? Dhe më ke shtypë vampirët. Pse ke shtyp vampirë që të fokusohesh, që ta bësh ata punë ta mas. Ke vënë re kur heci njerëz të janë gjatë gjithë kohës kështu. Ose janë gjatë gjithë kohës. Pse? Sepse janë në nivel urgjence. Janë në nivel tani, jam gati. Bë. Mbani më. Për problemet e punës nuk janë të gjitha që mund të zgjidhen në WhatsApp. Mund të zgjidhësh dhe shumë mirë me email. Unë për kam pas një rast konkret, me klientët e mi të bizneseve të bëm këtë I love my business në palatë të kongreseve dhe komunikoja me bizneset edhe i merja në telefon, së më këtë një përgjigje. I shkuqa në Whatsapp, së këtë një përgjigje. I qosha i mail, më këtë eshin përgjigje. Dhe ata e kishin atë kulturën e punës, që shiko, kërë lasin për punë, kjo loj kategorie pune, ose kjo loj gjyje që ti do të zgjithesh, Dhe është shumë mirë me email, nuk bëhet as me telefon as në gjë. Po i kvarësisht me email mail ishin nja 18 veta aty të cëtë. Pse? Sëpse e duhet linde raport, gjurë me tjera tjera. Kure aplikova këtë në kompaninë time, njerës të stafi u të shmënd. Bu, oh, bu, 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 a ma nërë mi e vëndëm e-mail e më të që... Pas taj, kure kuptuan diferencen, thënë, oh, po që që ka mirë ke punë e-mail e më. Këto biseda që neve bëjmë të punës, mundet të shkurtohen, mund të hiqen ato zhurmët ato përdo, dhe dhe klasim për punën me email, për një projekt, për një gjë. Dhe ça bëmë ne këtu? Shtypëm vampirët të kohës. Kemi tjetër vampirë kohë, po është kjo ë e... bisedat që neve bëjmë pa limit për një punë të caktuar. Nga që neve bëjmë mbledhje, edhe bëjmë mbledhje pa e ditë për çfarë bëhen mbledhjet, edhe nuk kemi një agent për caktuar se çfarë do flasim. Nuk njerëzit nuk janë të përgatitur për atë mbledhje. Bëjmë mbledhje pa mbledhje, nga njerëzit deri në darkë vetëm mbledhje, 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 mbledhje. Edhe puna s'bëhet. Edhe jesh ngel klienti pa shërbim. Edhe ne themi pastaj ka fajin kompania se fitimi klienti, klientit, shitja e No, no men, Thjesht shtyp vampirët e kohës. Okej? Okay? Edhe i fundit, procesi i fundit që ndodh nga vampirë, çfarë shkaktojnë vampirët e kohës, është duke e keni dëgjuar, e keni hasur shpesh, është fenomeni burnout. Ne vim punë edhe rrim kot gjithë ditën. Ose mund të bëjmë shumë punë, bëjmë aq shumë punë sa se dim çfarë punësh kena bë. Pse se jemi marrë me një gjëra? Pse se realisht i mund të mos marrë një gjë apo me dy gjëra, po por thjesht nga ato vampirët e kohës, ta kanë marrë gjithë energjinë, ta kanë marrë gjithë fokusin, gjithë vëmendjen edhe ti ndihesh komplet kështu. Hajde ta shtym. Hajde ta shtym. Nëse kjo teknik të pëlqeu, dhe mendon që ta përdorësh të, të teknikë komunikimi në marrëdhënie që ti ke me të tjerët dhe vërtet kjo teknik ty të ndihmoi që të përmirësosh diçka në jetën tënde, të pres të më shkruash në WhatsApp edhe të më thuash që hey Ermi e shikoj unë provova këtë dhe më funksionoi. Kjo për efekt të rradh parë për të tjerët, të cilët të marrin shembullin tënd, mund të komentosh më poshtë ose mund të më shkruash direkt në WhatsApp, por të tjerët të marrin ë uh, mësim nga ty që ti e përdore dhe ti kontribove të këtë tjerët në mënyrë që të përmjërsojnë komunikimin, por nga nga tjetër, kjo do të ishte dhe një feedback për mua në mënyrë që unë të kuptoj që këto që po them janë gjera që funksionojnë dhe që janë gjera që janë të vërteta. Ok? Të pres, të më përshkurash në Whatsapp, në numërin një cilje i shkuruar më poshtë, ose mund të thjesht komentosh më poshtë. Të përshëndesë.